Me historinë evropiane dhe atë ballkanike ka lënë gjurmë të thella konferenca e paqes e mbajtur në Paris në periudhën kohore janar 1919 qershor 1920. Veçanërisht shqiptarët përjetuan dramën e coptimit trojeve kombëtare. Shtetet fituese të luftës së parë botërore morën vendime të rëndësishme. Delegacioni kryesor shqiptar në këtë konferencë me në krye im zot Luig Bumçin dhe sekretarat Gjergj Fishtën përfaqësohi nga një plejadë e tërë patriotësh, Luig Gurakuqi, Medi Frashëri, Dimitër Berati, Mehmet Konica, Mustafa Kruja, Mitat Frashëri, Mihal Turtull, Lefnosi e tjerë. Edhe gjithë shkëlqyen në përpjekjet e tyre për mbrojtjen e tërësisë territoriale të kombit shqiptar, kërcënuar vazhdimisht me coptime zhdukje nga shtetet fqinje. Luig Bumçi, peshkop katolik i Lezhës dhe franciskani Gjergj Fishta tronditën konferencën dhe pjesëmarrësit e saj. Fjalimi i Fishtës titulluar Drejtat e Shqipërisë Etnike bëri jehon në gazetat evropiane, gjithashtu edhe fjalimi i Luig Bumçit më 8 dhjetor 1919. Fillimisht u publikua në gazetën franceze La Reforme Sociale. Fishta dhe Bumçi u pritën në audiencë nga Papa në Romë, morën miratimin e atit shenjë dhe afirmuan në konferencë bashkimin e ngushtë të krishterëve të Shqipërisë me muslimanët në kërkesat e tyre kombëtare që parashtruan. Telegrafi ka publikuar fjalimin e imzot Luig Bumçit për kthyer nga frëngjishtja prej autorit Fotaq Andrea. Bëjuni kurrështar dhe dëgjoni disa fragmente të tij. Zemra e shqiptarve u gjakos nga dita kur Evropa e qytetruar të nesërmen e luftarëve balkanike dhe të konferencës ambasadorëve në Londër më 1913 i shkëputi tokës mëmë dhe janë nështroj zgjedhës huaj më shumë se gjysmën e vëllezërve tanë, së bashku me trojet e tyre të pasura. Tek pam shtypë si tanë më të fort në numur dhe më të mbështetur në përkrahje e fuqishme, humbëm shpresën që t'u ashpusim këtë pre nga duart e tyre glabruese. Mirë po, ja që nga muaj nëntori vitit shkuar, ushtarë tuaj të guxim që merdhe në Shqipërie në thanë se tani më çdo popull dhe çdo kom, sa do i vogël qoftë, kishte drejtën për të pasur në duart e vetë afatin e ti, politik dhe ekonomik, si dhe të rivinte në vend të gjitha padrejtësitë shkaktuara nga traktatet e mbarshme ndërkombëtare. Sepse na thoshnin ata, ky është ideali për ngadhënimin e cilit ata kishin zhvilluar një luftë të tmerrshme e të paparë në historinë e kombeve. Dhe plagët e tyre dëshmonin për ashpërsinë dhe dhunën e kësaj lufte. Kombi shqiptar, duke u dridhur nga emocionit tek dëgjonte këto fjalë dhe me besimin për një të ardhmë më të mirë, u mbloft në dhjetor të vitit shkuar në një kuvent të madh e solemn për të shpallur një zëri pavarësinë e tij politike dhe ekonomike, dhe me qëllim që të vërë në vend ndërtimin e gabimit shkaktuar nga traktati i Berlinit dhe nga konferenca e Londrës, e mbroi një delegacion me mandat për të mbrojtur kauzën e tij përpara konferencës së paqes. Dhe ne, veç kur do të çuditeshim pamas tek vumre me të mbritur në qytetin tuaj të mrekullueshëm, ku është përqendruar aeropagu i botës, se zotruesit e padrejt territoreve shqiptare jo vetëm nuk deshën të na kthenin atë që na takonte me shumë të drejtë, por kishin edhe pretendime të reja ndaj Shqipërisë, pa kurfar argumenti tjetër. Në mbështetje veç atij të ujkut që lakmon çka i pëlqen, përball qengjit të shkret dhe parm tjetër, përveç nën kuptimeve keqdashe, eç nuk than, eç nuk shkruan kundër Shqipërisë. E gjerku nuk e shtrin fushatën e tyre kundër shqiptarëve në një pjesë të shtypit që mbështet kauzën e tyre. Madje një nga autorët e tyre arriti gjerë aty, sa shkroi e botoi në shumë gjuhë, se edhe fiziologjikisht e biologjikisht shqiptarët që keshin inferior ndaj krejt racës njerëzore. Mos u çuditni, zotrinj, në guxoj të paraqitem para jush për t'ju folur në një gjuhë që nuk është e imja, për Shqipërinë e shqiptarët. Në këtë qas suprem ku vendoset fati i botës, edhe unë, edhe bashkombasit e mi dëshrojnë të shprehin mirënjohjen tonë për mundësin që na datë për të shprehur këtu. Nuk e di në të vërtet se derin shpik fjalët e mia mund të kenë ndikim lidhur me fatin e vendin tim, por kam të drejtën të shpresoj për jush një fjalë të mirë dhe mshurie për fatin tonë. Ska si të mos jetë ngushullim për atë që ndjen veten të braktisur tek sheh se ekziston ende në botë një zemër që ndjen së thelli, në skaj, një farë përdëllime. Ju e dini po aq mirë sa unë, zotrinj, se që prej kove më të lashtat historisë, familje madhe trakojlire banonte nga brigjet
e uksinit e gjernëmajnë e Alpeve Juliane dhe qënëmalet akre Karaune e deri në ato Karpate. Kjo familje, rolis cilës ka qëna që math në bot nuk ekziston ma. Koha e përpiu në valën e saj dhe lavdi e saj u shua, deri kur në vitin 168 para Jezu Krishtit, Genti mbreti fundit i Liris, zbukuroi nga dhënimin e Paul Emilit. Shkatruar në disa vende, shkrir gjetiu me familje tjera, ajo humbi në rrjedhën e ngjarjeve fizionominë e vet karakteristike. Mirë po nga shkatrimi i kësaj familje të madhe trakoj lire, ashtu si të shtuarit e një mbytjeje, bjetuan disa bërthama fisesh të gjalla, mbrojtur në malet e tyre apo në fushat pjellore. Fati lumtur nga perëndit e lashqis, duke sfiduar me energjinë e pamposhtur të racës tyre rrjedhën e shekujve edhe pa drejtësit njerëzore, pa isur me një forcë shkendrese të jashtëzakonshme. Këto grupe njerëzish flasin ende edhe sot gjuhën e të lashtëve tyre, ruajnë karakterin që kanë pasur dhe punojnë ende të njëjtën tokë, që stërgjyshrit e tyre kanë punuar që prej ditëve të para të historisë. Ata ndjejnë peshën e fuqishme romake dhe presionin e botës slave. Barbaria Azis u lishua mbi ta për më shumë se 4 shekuj, por ata nuk humbën asgjë, as unitetin kombëtar, as zakonet e lashta, as idealin e tyre. Vazhdonë ende të jetë i njëjti populli pamposhtur, tek rronë ato male dhe në ato fusha, ku të partë e tyre fabrikonin armët nga hekuri, për të nështruar botën në këmbët e Aleksandrit, edhe për t'i bërë gratë romake të derdhni në të hidhur për parafitoreve të Piros. E pra, zotrinj, ky popull nuk është tjetër veç se popull i vogël shqiptar, aq pak i njohur dhe aq keq i gjykuar në Evropë. Po aq i lashtë sa fosilet dhe stalaktitet e shpellave në malet e tij dhe lindur të themi nga vetë toka më me Shqipërisë, ai zot autokton dhe i pamohueshmi trojeve të veta. Slavët ende nuk ishin dalë nga pyjet e Uralit dhe përzierje sotshme neo-helenike, shumë gjyrshe e heterocilike, e ende nuk ishte formuar, kur populli shqiptare kishte përfunduar tashmë një cikël të historisti. Kush e ka punuar tokën balkanike para shqiptari? Historia është këtu, zotri, dëshmitare për të folur qartë, dhe më kotë përpikjen të mbysin zërin e saj me anë nota që memorandumesh, ky zë vjen që nga thellësitë e shekujve. Kam të drejtë dyshoj dhe dyshoj fort se aluzionet e kundërshtarëve tanë, të maskuara në nivellon e qytetrimit të kuptuar keq, duhet kënë mbritur gjerë tek ju, edhe duhet kënë zënë vend për t'ju bindur se shqiptarët jo vetëm nuk na qënë ka një popull, një komb, por se ata në pas kanë qënë thjesht një aglomerat fisesh, pa vedien më të vogël për lirie komësi dhe të gjveshur nga çdo aftësi për progres e qytetrim. Andaj dhe i quaj domosdoshme para se t'ju shpre aspiratat dhe kërkesat e tyre të ligjshme, ti hidhni poshtë thënjet e tyre pa baza. Është e vërtet se prej shumë shekuish dhe si rrjedhoi e shtypjes nga sundimi huaj, kombi shqiptar nuk arriti të shfaqej para historisë, si një njësi kompakte e mbetësuar. Këto ishin fragmentet që shkëputa nga fjalimi i Luig Bumçit në konferencën e paqes. Faleminderit.